Fillimisht me skuadrën Nikoqire, Faruk Elshani ka vendosur rreshtimin 4-3-3 në portë Erjon Mala, mbrojtja për me Abdullah Ibrakovic ka vendosur po ashtu një rreshtim 4-3-3 në portë është Egland Haxhu me sfusha për fillon ndeshja drejt për drejt në Ars Sport 3, vlefshme për Xhiron në 24. Poshnjaku, avet luaj në kraun e majt, Milirot Kryezio vjen goditja e tij qendrore. Veronikli, me largimi i Cervadikut në shtyllën e parë, do të shohë këtë mundësi. Çfarë shansi pati e ndrit ka edhe një herë tjetër do ta shohë mundësinë. Që pati e ndrit ka edhe një herë Mankenda. Nuk harkon, fiton metra para, tani vjen harkimi gjysmëjore, Toto Gjon me kokë nga plani i dytë abazi. Pret Mala. Edhe një herë Shabani, lëvizje e tij e mirë, por nuk gjen hapësira për të goditur e bën këtë Zyba. A ka pozitja shloje këtu, Besport Kasumi. Luan shkurt Arlin Shabani, po shohim këtë skem të përgatitur nga Prishtina. Gledimici, arkimi thellësi. Oto Gjon, tani Mankenda, goditja di blokohet, 1-0 Oto Gjon. Arrin shënoj në minutën e 33. Ala, super pritje ka bërë portieri Feroniklit deri në këto minuta. Edhe të mundësi Besnik Krasniqi, arkimi i tij me kokë Kryeziu, pret Mala. Edhe njëherë po e shohim mundësinë paraprake ku më lart në shkëputje ishte Leutrim Kryeziu, por nuk e mposhti dot portierin, teksa po e shohim këtë mundësi Krasniqi. 0-2 Prishtina. Apo i dyti nga loja e rregullt për Besnik Krasniqin, 7 gola i ka shënuar nga penaltia. Këtu ishte edhe njëherë tjetër momenti numri 2. Vjen arkimi nga Krasniqi në thellësi, do të shohim. Çfarë mundësi e shpërdoron qendrim Zyba. Avancon para. Të bëjat e kotë Gjon për shkë këtë mundësi Oto Gjon, pret Erjon Mala. Zyba. Avancon para. Shohim tani këtë goditje nga Tola i shtylla. Oto Gjon nga plani i dytë, a kemi gol po, por ishte pozicion jashtë loje. Do të shohim këtë mundësi. Albin Prapashtica nga e majta, lirohet goditja e tij jashtë. Laurent Gjuliani duke që... Posh një akua do të provoj goditën një, harkem, godita me kokë, 0-3. Apo është pozit jashtë loje? Ishte pozit jashtë loje? Këtu ishte momenti. Këtu ishte. Pranohet goli, 0-3 Prishtina, u deshën 6 minuta. Vjen goditja e ti, pret portieri, Erjon Mala. Goditja nga Krasniqi, nisit Kuzina, goditja e ti! Ishte afër kjo. Nga një distancë 30 metrëshe për pak sa nuk shënoj Sokol Kicina. Vjen arkimi i ti në thellësia, do të kemi gol në fund, do të shohim. Shkon gjithu shtyllës, jep fund, Besport Kasumi, Prishtina arrin fitoj. Pas 7 ndeshjeve,